Një Deciu 249 251. Gaius Messius Quintus Decius ishte një perandor romak I njohur për të qeverisur në një periudhë të vështirë ku perandoria romake ballafaqohej me presionin e armiqve të saj. Ai u ngrit në pushtet më 249 dhe do të përfundoi tragjikisht me vdekjen e tij në vitin 251 në betejën e Abritus, ku u godit rënë nga trupat e gotëve. 2. Hereni 251. Herenius Etruscus ishte një perandor I shkurtër me një qeverisje prej vetëm disa muajsh. Ai ngritet në pushtet bashkë me babain e tij Deciu në vitin 251 dhe vdes në të njëjtën vit gjatë betejës së Abritus, duke ndjekur fatin e babait të tij. 3. Hostiliani 251. Gaius Vibius Volusianus Hostilianus, vëllai I Herenit, u ngrit në pushtet në vitin 251 pas vdekjes së Herenit dhe Deciu. Megjithatë, ai qeveris për një periudhë të shkurtër dhe vdes në të njëjtin vit nga një epidemi. 4. Claudii 268-270. Marcus Aurelius Claudius ishte një perandor I lashtë I njohur për sundimin e tij të shkurtër, pas një periudhe të pazakontë ku shumë perandor janë ndërruar. Ai ngritet në pushtet më 268 dhe vdes në vitin 270, duke u zhvendosur nga mërgimi I gotëve. 5. Aureliani 270-275. Lucius Domitius Aurelianus ishte një perandor I njohur për unitetin e perandorisë romake dhe rindërtimin e murit të Romës. Ai ngritet në pushtet më 270 dhe vdes më 275 në mënyrë të përfshirë në një komplot. 6. Probi 276-282. Marcus Aurelius Probus ishte një perandor që u ngrit në pushtet më 276 dhe kishte një qeverisje të suksesshme në fushën ushtarake. Megjithatë, ai u vra nga trupat e tij viti pas viti në 282 pas një rebelimi të ushtarëve. 7. Diokleciani 284-305. Gaius Aurelius Valerius Diocletianus është një nga perandorët më të njohur të Romës dhe është I njohur për reformën administrativen dhe shpërndarjen e pushtetit me kolegë. Ai ngritet në pushtet në vitin 284 dhe mundi të qeverisë perandorisë romake me sukses deri në vitin 305 kur tërhoqi dorëheqjen. 8. Maximiani 286-310. Marcus Aurelius Valerius Maximianus është bashkëperandori I Diocletianus dhe do të qeverisë në bashkëqeverisje me të deri në vitin 310 kur tërhoqi dorëheqjen. 9. Galeri 305-311. Gaius Galerius Valerius Maximianus, I njohur ndryshe si Galerius, është një nga bashkëperandorët e Diocletianus. Ai ngritet në pushtet në vitin 305 dhe do të jetë pjesë e tetrarkisë romake. Vdes në vitin 311. 10. Konstancii 305-306. Flavius Valerius Constantius, I njohur ndryshe si Konstancii, është një nga bashkëperandorët e Diocletianus. Ai qeveris bashkë me Galeriusin dhe vdes në vitin 306. 11. Severii 306-307. Flavius Valerius Severus I, një perandor I njohur si Severii, ishte një ndër perandorët që udhëhoqi për një periudhë të shkurtër pas vdekjes së Konstancii në vitin 306. Ai u rrëzua nga ushtarët e Galeriusit në vitin 307 dhe u ekzekutua. 12. Licini 307-323. Flavius Valerius Licinius ishte një nga perandorët e tetrarkisë romake dhe bashkëperandori I Konstantinit të Madh. Ai ngritet në pushtet në vitin 307 dhe do të udhëhoqë perandorinë perëndimore deri në vitin 323 kur u rrëzua dhe u ekzekutua nga Konstantini I Madh. 13. Konstantini I Madh 307-337. Flavius Valerius Constantinus, I njohur ndryshe si Konstantini I Madh, është një nga perandorët më të rëndësishëm në historinë e Romës. Ai ngritet në pushtet në vitin 307 dhe do të udhëhoqë perandorinë perëndimore deri në vdekjen e tij në vitin 337. Ai është I njohur për konvertimin në krishterim dhe për ndërtimin e Konstantinopolis. 14. Maximini I 308-313.
Flavius Valerius Severus Maximinus, i njohur ndryshe si Maximini I, ishte një perandor i tetrarkisë romake. Ai qeverisi në perandorin perëndimore dhe do të mbjetonte deri në vitin 313 kur u rrëzua nga Konstantini I Madh dhe licini në betejën e Milvianos. 15. Konstantini I, 337-340. Flavius Claudius Julius Constantinus, njohur si Konstantini I, ishte një nga bijtë e Konstantinit të Madh dhe ndërmori sundimin e perandorisë romake në periudhën e pasardhësve të tij. Ai ngritet në pushtet në vitin 337 dhe do të vdesë në vitin 340. 16. Konstanti I, 337-350. Flavius Julius Constantius, njohur ndryshe si Konstanti I, është një tjetër nga bijtë e Konstantinit të Madh dhe pasardhësi I tij. Ai ngritet në pushtet në vitin 337 dhe qeverisë deri në vitin 350. 17. Konstanci I, 337-361. Flavius Julius Constantius, i njohur ndryshe si Konstanci I, është një bijtë tjetër i Konstantinit të Madh dhe qeverisë në periudhën pas vdekjes së tij. Ai ngritet në pushtet në vitin 337 dhe vdes në vitin 361. 18. Vetrani, 350. Flavius Vetranio ishte një perandor i shkurtër që ngritet në pushtet në vitin 350. Pas një qeverisje të shkurtër, ai dorëhoqet nga pushteti dhe pensionohet. Ky artikull është një përmbledhje e shkurtër e disa nga perandorët e Ilirisë dhe historia e tyre në perandorinë romake. Historia e këtyre perandorëve është pjesë e pasur të periudhës së lashtë romake dhe ndikoi në zhvillimin e perandorisë romake dhe të rajonit të Ballkanit.